Ishte sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Blendi Klosi. Ndryshojmë temën e informacioneve tona, shkojmë dhe marrim më shumë detaje nga takimi që ka zhvilluar me gazetarët kreu i SPAK Altin Dumani. Kemi kolegen Keti Banushi, e cila ka qenë në takimin me kreun e SPAK së bashku me kolegët e tjerë. Përshëndetje Keti, atëherë çfarë pyetjesh janë drejtuar kreut të SPAK, cilat kanë qenë përgjigjet e tij për disa le të themi prej dosjeve që SPAK po heton apo për dosje tjera apo hetime tjera të cilat mund të nisin. Përshëndetje Nertil, atyre ka qenë një periudhë 6 mujore që ne nuk kishim kryer takimin periodik me Zotin Dumani, takim kjo që ishte shtyrë disa herë për shkak dhe të impenjimeve që ka patur prokuria posaçme dhe vetë ai si drejtues i kësaj prokurie. Ndërkohë që pyetjet e gazetarëve ishin të shumta, kryesisht lidheshin me çështjet e nxehta, dosjet e nxehta që janë aktualisht, nëse mund të shprehem në këtë mënyrë, që po hetohen nga ana e strukturës së posaçme, dhe gjithashtu u pyet edhe në lidhje edhe me çështje të tjera, madje edhe me çështje administrative, siç është dhe rasti i prokurorëve të posaçëm, dy prokurorë të cilët ende nuk janë pjesë e kësaj strukture, pasi megjithëse janë zgjedhur nga KLP-ja, janë duke u kryer vetingu, çështjen e antarëve ose oficerëve të byrosë kombëtare të hetimit, ku zoti Dumani ishte sërish i mendimit që ato duhet shtohen në numër, pra duhet ketë më shumë oficer të BKH-s. Por nëse do të ndalemi te çështjet e nxehta, një nga pyetjet që ju bën nga Report TV ishte pikërisht çështja e 21 janarit, pra dosja e cila vendimit e cili tashmë është në gjukata e lartë të shprehur në lidhje me vendime, me kërkesën që kanë bërë familjarët për çështjen 21 janarit, ku dhe ditën e premte u botua dhe vendimi i zbardhur i kësaj çështje, ku zoti Dumani dha përgjigjen që tashmë ky vendim, nëse keni lexuar, nuk lë vend për ekuivoke, por ai do të sapo të vijë do të regjistrohet procedimi, ndërkohë që do të bashkëpunohet edhe me prokurorin e Tiranës, e cila siç dihet ka në duar një hetim. Pra, zoti Dumani nuk i dha përgjigje pyetjes nëse do të shpallë mos kompetencën prokuroria e Tiranës dhe do ja kaloj SPAK-ut, por gjithsesi tha që është një çështje që do bashkërendojmë punën me prokurorin e Tiranës, një dosje shumë e nxehtë kjo dhe për të cilën edhe Gjykata Evropiane për të drejtat e njeriut dha edhe ajo në vendimin që ishte zbardhur dhe kishte vënë dhe ajo pikpyetjet në lidhje me hetimin e kësaj çështje, pra nuk ishte hetuar zinxhiri komandues i gardës së Republikës, ndërkohë që duhet të saktësohet roli që ka ish kryeministri Sali Berisha dhe ish ministri i Brendshëm në atë kohë Lulzim Basha. Pra zoti Dumani të paktën pohoi që në momentin që do të vijë në prokurorinë e posaçme do të regjistrohet dhe do të shortohet, pra do të regjistrohet si procedim atë luftë që kanë bërë familjarët për 21 janarin. Sa i takon çështjeve të tjera me interes, ishte edhe pyetja që u bën në lidhje edhe me mikrokredit, pra një pyetje që u bën nga gazetarët për hetimet për mikrokredit dhe duke nisur dhe nga fakti i një që një qytetar ka mbritur në dyert e prokurisë së posaçme pak ditë më parë dhe i dha fund jetës në dëshpëri me sipër, zoti Dumani sqaroi që ata janë duke hetuar në lidhje me mikrokredit, por jo me kallëzimet e qytetarëve. Bëhet fjalë me persona që janë kompetencë të prokurisë të posaçme dhe ai i shprehu keqardhjen për ngjarjen e rëndë, ndërkohë që saktësoi që këto çështje nuk janë kompetencë kësaj prokurie për të hetuar, por janë prokurive të prokurive të tjera. Pra e saktësoi që janë duke hetuar në lidhje me mikrokredit, por jo me denoncimet që bëjnë qytetarët, të cilat denoncime këto që janë kompetencë e të prokurive më të rrethëve kryesisht, dhe në rastin konkret prokuroria e posaçme, megjithëse qytetari në fjalë i kishte bërë kallëzimin, ai ka kaluar për kompetencë prokurisë së Lezhës, por pohoi faktin që është duke u hetuar. I pyetur në lidhje me statusin që ka hetimi për zotin Meta dhe Monika Kryemadhe, zoti Dumani tha është një çështje në hetim pa dhënë shumë sqarime. Në lidhje me çështjen me Gonigall, edhe për të tha që është çështje ende në hetim që nuk dha shumë sqarime në lidhje me këto çështje, u pyet dhe për dosje të tjera, kryesisht për zotin Ametaj, i cili ndodhet jashtë të vendit dhe nëse ka pasur bashkëpunim ose koordinim me homologët
në Zvicër, ai tha që është një çështje në hetim, padyshim që ka bashkëpunim, por gjithsesi përcjelljen për ekstradimin ose për të gjitha këto i bën Ministria e Drejtësisë, pa e cila përcjell letër porosit, ndërkohë që janë çështje, pra nuk ka dhënë shumë sqarime në rritje se si do të procedohet në rastin e fjalë, megjithëse dihet se ku është dhe dihet çfarë çfarë kërkesa që është, megjithëse është në kërkim ndërkombëtar, ai tha që janë disa procedura të shtetit zviceran. Gjithashtu pyet në lidhje me ekstradime të tjera, pra përfshihet edhe zoti Llalla, por edhe ekstradime të personave të tjerë, dhe zoti Dumani tha që është prokuria e posaçme, është thjesht ajo që bën kërkesën, por të gjitha procedurat ndiqen më pas nga Ministria e Drejtësisë, pra e cila përcjell letër porosit dhe gjithashtu bën dhe koordinimin me institucionet e tjera në të paktën në shtetet vendet ku ndodhen këta persona. Gjithashtu foli dhe për në lidhje me personat e kërkuar të cilët gjejnë strehim në Dubai, dhe sipas tij janë 7 nga prokuria e posaçme që janë të kërkuar dhe dihet vendodhja e tyre në Dubai, dhe për këtë ai tha që është një problem jo vetëm shqiptar, por dhe problem për vendet të tjera dhe duhet të ketë ndoshta hapa ligjor të mëtejshëm të dy vëndeve në mënyrë që të realizohet ndoshta edhe ekstradimi tyre për të përbara drejtësisë. Pra janë të gjitha shumë pyetje të cilat janë bërë në lidhje me hetimin për zotin Berisha, partizanin i cili tha që është hetim që vijon ende, dhe për dosjet të tjera për të cilat zoti Dumani në disa momente dha një përgjigje, nëse mund të quajmë përgjigje të thatë, dhe ose në nëse raste unë do të japi dhe opinionin e ti. Një interes kishte edhe pyetja në lidhje me bashkëpunimin me policinë e shtetit, ku ai tha që bashkëpunimi kryesisht me policinë e shtetit ka qenë në nivele të larta, ndërkohë që fakti që ai kishte ngritur shqetësimin për përfshirjen e efektive të policisë në disa aktivitete kriminale, ai tha që ka ngritur si shqetësim pasi më duk të paktën e rënd për vëndin, që 69 punonjës policie kanë qënë të përfshirë si pas ti në hetimet, por qëse si a i bëri me dje që kjo nuk është për të gjithë efektivët e policisë shtetit, me të cilët ata kanë bashkëpunim. Sa i takon çështjeve të tjera në lidhje me incineratorin e Tiranës, me dosjen 5D, nëse po hetonë po jo për grup të strukturuar kriminal, si që kanë sugjeruar gjukatat, zoti Dumani tha që ato janë sugjerime të gjykatave, ndërkohë që prokuroria ka në duar hetimet dhe padyshim ndonjëherë mund të merren parasysh edhe sugjerimet e tyre, por gjithsesi këto mbeten në fazën e sugjerimeve. Pra, është prokuroria ajo që po udhëheq hetime deri në këtë moment dhe nëse do të ketë element, mund të ketë dhe hetimet shtesë në lidhje me këto çështje. Pra, janë disa dosje të cilat, nëse të mund të shprehem, për të cilat kanë qenë gjykata që kanë dhënë sugjerime, por gjithsesi kjo mbetet në opinionin e gjykatave, pasi është prokuroria ajo që ngre akuzat. Pra, janë disa dosje, u pyet për disa dosje dhe për disa çështje njëkohësisht për të cilat zoti Dumani dha sqarimin që janë çështje në hetim dhe për shkak të kësaj për kësaj faze të hetimeve nuk mund t'i jap shumë shpjegime përveç se të konfirmoj që është një dosje që është në hetim apo jo, dhe në për disa raste të tjera ka pranuar që është regjistruar, siç ishte edhe rasti i Xhibrakës kur u pyet që ai bëri me dije që është regjistruar, por ndërsa në lidhje me kallëzimin që ka bërë Gazmend Bardhi, ai tha që ne e kemi dhënë të paktën prokurorët e çështjes janë shprehur sepse nuk ka patur kallëzim, prandaj është pushuar. Në lidhje bëhet fjalë për Olsi Ramën. Pra janë këto të gjitha ato që të paktën SPAK-u shpeshherë ka dhënë zyrtarisht përgjigje, por ja, të thëna të paktën nga zoti Dumani, të paktën konfirmojnë ato që i kanë bërë edhe zyrtarisht, kjo edhe në lidhje me disa arrestime që u përfolë dhe me çështje të tjera, ku ai dha sqarimin e vetë. Ndërkohë që pranoj që për shumë çështje të hetuara ka hetime për dekonspirim, por nuk tha as numër dhe as shifër se për cilën çështje bëhet fjalë. Ka qenë këtu një takim 60 minutësh me zotin Dumani dhe me gazetar, një takim që vjen pas një periudhe 6 muajore që ishte ndërprerë për shkak të angazhimeve. Ndërkohë, për sa i përket dosjes Partizani, është një hetim pasuror dhe për ish-kryeministrin Berisha?
Pa dyshim, a i tha që ky hetim është një hetim pasuror i cili ka nisur dhe bandje ka pasur dhe sekuestro në lidhje me këtë çështje, pra siç dihet, dhe nuk e konfirmoi faktin që ka hetim pasuror edhe për këtë dosje. E qartë. Mirë, Keti, unë të falenderoj. Falenderoj për gjitha këto informacione.